Të dëgjoj, po Bland, të dëgjoj. Me sa duket takim sot nuk do të ketë Presidenti Republikës, megjithëse Rama ka kërkuar që të jetë sot në mbrëmje. E para dhe dyta duket se Basha ka lëvizur nga një pikë, ka pranuar në një farë mënyrë të ulet në takim pa pasur një draft paraprak. Pra atë që e quante deri tani një takim fasad. Në fakt, kjo ishte edhe pyetja që unë i bëra, sepse është i vetmi ndryshim në qëndrim gjatë këtyre 72 ditëve të qëndrimit në Çadër, që do të thotë që të dy palët do të jenë nesër, me sa duket, me gjas do të jenë nesër në një takim, por do të ulen për herë të parë pa atë kushtin suprem që Lulzim Basha kishte vënë javë më parë kur ishte folur për një negociate, për një takim të tillë për qeverinë teknike. Nuk dihet nëse po me sa pash Basha ka lëvizur nga qeveria teknike, ai thotë është më zgjidhja më e mirë, po jemi të hapur edhe për një zgjidhje tjetër. Ka një fjali pak ambigue në fakt, e cila të lët kuptor se ndoshta do të ketë lëshime, nuk jam shumë e sigurt për këtë, ose ndoshta do të flitet për një zgjidhje tjetër që përfshin qeverinë teknike në kushte të tjera. Por kjo mbetet për të vendosur gjatë negociatave të ditës nesërme, që duket që është i vetmi lajm i sigurt për zhvillimet për zgjidhjen e krizës. Ndërkohë, për sa kohë ne do jemi në studio, të lutem, mos keni një komunikim me presidencën për të parë se kur presin presidenca që të kenë një takim. Unë kam komunikuar në fakt me nivellet e lartë të presidencës pak para emisionit, ata prisnin kontaktonin me zotin Basha që ishte në mbledhjen e grupit parlamentar, ndërkohë që rikonfirmonin, siç rikonfirmonte edhe zyra e shtypit e kryeministrit, që kryeministri ka kërkuar që takimi të bëhet sot qoftë në orët e vona të natës. Pra të mos humbim kohë. Me deklaratën e zotit Basha nuk besoj se ky takim do të bëhet sot, por gjithsesi nëse gjatë kohës që do të jetë emisioni do të kemi informacion për detajet e zhvillimit të takimit të nesërmen, do të lidhemi prapë. Faleminderit atëherë Desada. Ka ndërkohë një deklaratë